Gazeta Par opozitare në vend pas rrëzimit të regjimit komunist, Rilindja Demokratike, organi Par i Partisë Demokratike, festoi 25 vjetorin e themelimit të saj. Ish lideri historik i demokratëve Sali Berisha e vlersoi sigur themeli për lirinë e medias, ndërsa nënvizoi me keqardhje se kjo liri sot po përjeton momente dramatike. Sot pas 25 vitesh me trishtim duhet theksoj se përsëri fjale e lirë, mediat janë në një situatë kritike. Ka një përbindësh, që përdorë të gjithë fuqinë e ekzekutivit për të manipuluar, për të mposhtur, për të heshtur media dhe fjalën e lirë. Ndërkohë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se Rilindja Demokratike është rikthyer në kohën e shkëlqimit të saj dhe gjeti rastin të thotë se opozita dhe media e lirë sot janë në të njëjtën varg. Rilindja Demokratike i hapi rrugë lirisë shprehjes, lirisë shtypit, lirisë mendimit, lirisë së fjalës së Shqipërisë. Dhe ky reflektim ka të bëjë pikërisht me udhëtimin drejt standardeve të cilat ishin panjohura, të pakuptueshme, por shumë dëshiruara për ne. Me 5 janar, unë duhet përkure me nderimin më të madh edhe para 25 gazetarve dhe stafit aktual të Rilindjes Demokratike, të cilët, pas 25 viteve historit kësaj gazete, e kanë rikthyer Rilindjen Demokratike aty ku e nisë rrugtimin e saj, si një tribun e fjalës lirë, e të vërtetës, e denoncimit. 25 vjetori i krijimit të Rilindjes Demokratike bëri bashk themelues të kësaj gazete politikan si dhe përfaqësues të mediave të ndryshme në vend.